Të bëni gabime me parat ndoshta është një ngjarje e zakonshme e jetës, por pyetja që bëjmë gjithë është, a është borxhi një zgjidhje e mirë, edhe pse për momentin duket se mund të kesh gjetur një rrugë shpëtimi. Të ftuar në studio kemi Genti Tupe, i cili do të jetë duke na folur në lidhje me borxhet edhe si t'i shmangim ato. Ai është nga një shërbesë, Kurora financiare e quajtur, e cila ndan parime biblike në lidhje me terma të ndryshëm financiar. Mirë se erdhe Genti, përshëndetje. Faleminderit, mirë se u gjeta. Tani folëm pak edhe bëra një prezantim të shkurtër të asaj që do të diskutojmë, flasim pak për borxhin. Por fillimisht duam të shohim pak perspektivën biblike të tij. Si e shikon Perëndia borxhin, edhe çfarë mund të flasim në lidhje me vargjet apo referencat biblike në lidhje me këtë term. Unë bëj shaka gjithmonë me miqtë e mi që them që nuk ka shqiptar që nuk ka borxh, edhe jam i bindur që gjithë ata që do të dëgjojnë do tunin kokën, do thonë po është e vërtet. Ose të paktën nuk ka shqiptar që se ka këtë eksperiencë që të ketë marrë borxh për diçka shpenzim. Kështu që borxhi është dumne është pjesë e jetës. Por unë jam shumë i gëzuar që Bibla, fjala e Zotit të cilën unë i besoj, flet edhe për borxhin. Edhe në fakt të marrësh borxh nuk është mëkat. Bibla nuk thotë që borxhi është një mëkat, do të kesh kujdes, nuk thotë këtë gjë, por nga krau tjetër, Bibla nuk e rekomandon marrjen e borxhit. Në fakt, Bibla edhe tregon akoma më shumë që të marrësh borxh është skllavëri. Edhe në fakt ka një varg biblik që tregon këtë gjë që i pasuri sundomi të varfrin dhe huamarrësi është sklav i huadhënësit. Edhe duke parë edhe nga jeta e kupton termin skllavëri sepse kur ti do marrësh rrogën në një farë mënyre do të nxjerrësh më njanë atë që ti ke borxh një personi tjetër. Pra ti detyrohesh një personi tjetër që në këtë rast është financat, janë legët. Genti, shpeshherë borxhet na sjellin edhe shqetësime apo edhe konflikte familjare në shumtën e rasteve. Pastaj për të mos marrë parasysh edhe këto shqetësimet shëndetësore që vijnë siç janë depresioni, ankthi, pagjumësia, janë simptoma le të quajmë kështu të zakonshme kur njerëzit janë të futur në borxh. Por le të diskutojmë pak mbi arsyet, pse njerëzit detyrohen që të marrin borxhe pas here. Është e vërtet që nëse do i referosh statistikave, shumica e familjeve ose çifteve shkojnë drejt divorcit për arsye financiare, ku një ndër këto element mund të jetë edhe borxhi. Duke pasur borxh në familje mund të sjellë konflikt midis partnerëve, bashkëshortëve, mosmarrveshje, zënka, mënyra se si merrej me borxhin, apo edhe të qenë të kërcënuar nga borxhdhënësi kur ti e ke marrë tashmë borxhin sepse ai është borxhdhënësi jot në një farë mënyrë atij duhet. Por i njëjti stres përçohet edhe tek fëmijët. Në fakt, të gjithë ata familjarë që e përjetojnë borxhin, ose si thua, marrjen e borxhit me stres, i njëjti stres kalon edhe tek fëmijët, aq më shumë edhe tek familjarë të tjerë nëse jeton bashkë me prindrit. Efekte zinxhiri. Është zinxhir. Në familje, marrja e borxhit ose të qenurit në vështirësi me borxhin ndikon edhe tek familjarët. Gjithashtu, ashtu siç edhe juve e thatë që borxhi në vetvete ka një ndikim edhe tek ti si njeri nga ana shëndetësore. Ndoshta ti nuk e bën kastile, por të qenurit në situata të tilla të borxhit, në përgjithësi sjell aritmi, pra ke probleme të rrafjes së zemrës ose tension, situata të vështira, pagjumësi, mendime nga më të ndryshmet që ti do të sjellësh zgjidhje për borxhin. Në fakt, një gjë tjetër që do shtoja unë kësaj është që duke qenë në të situata të tilla, mund të marrësh edhe vendimet jo të dhura, mund të marrësh vendime të gabuara që mund të çojnë edhe më thellë situatën e vështirë. Por është vërtet që ka disa arsye që pse njerëzit marrin borxh, siç thamë që parë që nuk është gabim të marrësh borxh, mund të ndodhi në jetën tënde që të marrësh borxh, edhe ka arsye bince. Është një zgjidhje e shpejtë për t'i dhënë përgjigje. Ka arsye bince. Një prej tyre është mungesë njohurie. Mungesë e njohurisë unë do ta përkufizoja që duke mos e pasur këtë eksperiencën e të qenurit në borxh, se çdo të thotë të marrësh e të kthesh borxh, ti e bën këtë hap guximi duke marrë borxh me idenë që do ta kthesh. Por në fakt nuk e ke njohurinë e mjaftueshme që të pasurit e një borxhi të futë në për ca vështirësie. Tjetra që do thosha unë është që duke mos pasur një plan ose i disiplinuar që në baza mujore ose si ta kesh ti ta kthesh borxhin, pra duke mos e pasur këtë plan, mungesa e këtij plani, kthimit të borxhit, do të fusit ty edhe në vështirësia më të tjera. Një faktor tjetër që i shtyn njerëzit që të marrin borxhe është edhe luksi i tepruar. Është për të qeshur, po ka shumë njerëz që e teprojnë një çik
me luksin e tyre, s'po të themi nivelin e jetesës, po me luksin e tyre. Për shembull, ne kemi një shprehje që dëng t'ja bëj komshia, unë do ta blej benzin, ose ajo e bleu, ose ai e bleu, do ta blej dhe unë, pra na fut ne në për disa vendime për të rritur këtë luksin ose mënyrën e jetesës. Nuk ka asgjë të keqe luksi kur ti përballon me shpenzimet e tua, po flasim në rastet kur detyrohesh të marrësh borxhe. Po ajo është e vërtet që nuk ka asnjë gjë të keqe, por ta çosh nivelin e luksit deri në atë farë mase që ti mund ta përballosh, se nëse ti do ja lejosh vetes një lloj luksi ku borxhi që ti merr është aq i madh, sa ti nuk mund ta arrish dot të ta kthesh, atëherë je futur në për situata shumë të vështira. Kështu do pasur kujdes me luksin e tepruar, sepse ajo mund të çojë në situata shumë të vështira. Rrethanat është një faktor tjetër, edhe të gjithë njerëzit mund ta kuptojnë këtë gjë që ne jemi njerëz, ne jemi të sëmurshëm në kuptimin që mund të sëmuresh, një operacion, një sëmundje, arsye nga më të ndryshmet që mund të ndodhin në familjen tënde dhe nuk i ke ato lek për momentin, kështu që je i detyruar tek miqtë tu, familjarët e tu, të mund ta marrësh këtë shumë lekësh që ti bësh ballë kësaj situate të vështirë që tashmë të ka zënë. Ndonjëherë janë edhe të pa shmangshme apo të pa programuara që të kapin ndonjë në befasi dhe detyrojnë që të marrësh borxhin. Ne kemi mësuar në lidhje me disa arsye pse familjet apo njerëzit dhe individët detyrojnë që të marrin borxh. Por tani me shumë interes besoj do ishte edhe për ata që na ndjekin të dinë se cilat janë disa nga rrugët që mund ta shmangim apo të dalim nga borxhi pasi kemi hyrë në të. Ne e thamë që parë që disa arsye, disa faktorë e marrjes së borxhit, edhe të supozojmë që marrë borxh tani për shkak të rrethanave të ndryshme. Marrja e borxhit, që do të thotë që kjo shumë lekësh që ti ke marrë, po të ndihmon ty për të dalë nga rrethana, por në një farë mënyre ti kur ke marrë këtë borxhin, ke lidhur një lloj kontrate ose ke lidhur një lloj marrëdhënie me huadhënësin, sepse nuk ka huadhënës ose borxhëdhënës që t'i jep ty falas. Ti po merr një borxh, është direkt nga fjala, ti merr borxh, edhe ti duhet ta kthesh këtë borxh. Pra kontrata midis meje dhe teje, huadhënësi, huamarrësi është që ti po më jep mua këtë shumë parash, edhe unë përkushtohem që do ta jap ty këtë gjë. Pra hapi i parë që ti duhet të bësh është që ti do ta kesh në mendjen tënde që ti duhet ta kthesh këtë gjë. Pra ti do të jesh i përkushtuar për ta kthyer, sepse, siç tham pak më përpara, që do fusësh veten tënde në për situata të vështira, do kesh pagjumësi e gjëra të tilla, ose varet nga huadhënësi, sepse huadhënësi mund të jetë edhe njëri jo i mirë, edhe ai mund të bëjë dëm ty edhe familjes tënde, nëse ti nuk përkushtohesh ta kthesh borxhin. Kështu që nëse je futur në një marrëdhënie borxhi, duhet ta kthesh borxhin. Një tjetër që do të ndihmonte ty për dalë nga borxhi është mos merr borxhe të tjera. Nëse ti tashmë ke një borxh, mos merr borxhe të tjera. Vetëm nëse do të vi prap një rrethane pashmangshme që ti prap je i detyruar të kthesh, por mos e bëj rrugë tashmë borxhin, marr borxh. Edhe pse ke pasur mundësi një herë që ta shlyesh. Po, por edhe në këtë për të mos marr borxh tjetër, edhe koncepti tjetër është që asnjëherë mos merr borxh të shlyesh një borxh. E kupton, marr borxh të shlyesh një borxh është je prap aty, nuk ke zgjidhur problemin. Ideja është që ti duhet të dalësh nga borxhi. Po disa arsye shumë të mira se si mund të dalësh nga borxhi, veç asaj që thamë që ti tashmë do përkushtohesh, është mirë që të bësh një listë themi të njerëzve që ti u ke borxh. Nëse ke më shumë se një, por nëse ke një patjetër, por nëse ke më shumë se një person që u ke borxh, atëherë bëj një listë me emrat e tyre dhe shumat që ti ke. Pastaj ti merr një flet tjetër të themi, edhe bëj një buxhet të ardhurave të tua edhe të shpenzimeve të tua, duke parë se çfarë ku mund të manovrosh me financat e tua në mënyrë që ti kthesh borxhin në bazë mujore, vjetore me borxhlion. Pasi ti ke bërë një plan të themi të rikthimit të borxhit, atëherë fillo ta ekzekutosh këtë borxh. Që do të thotë që muajin që merr rrogën, do t'i nxjerrësh më një anë ato lekë që i takojnë atij personi që ti do ta kthesh. Edhe më e mira do ishte që në përgjithësi midis borxhdhënësit edhe borxhmarrësit ka një mosbesim. Edhe më e mira do të ishte që ti si borxhmarrës ta takosh borxhdhënësin e ti thuash: unë të kam marrë kaq lek borxh, kam një plan për ta shlyer, edhe do t'i jap ty në muaj për shembull kaq lek për kaq kohë, edhe do ta shlyej këtë borxh. Personi që tashmë të ka dhënë një borxh ndihet i sigurt, sepse ti jo vetëm që do t'ja kthesh, por ti edhe po e bën këtë gjë. Edhe kur ti fillon e shlyen, ai është shumë i inkurajuar kur shikon që borxhi po vjen tek ai.
por është edhe inkurajuese për ty në të njëjtën kohë që Ti pa e po kalon inkurajohesh se po e kalon këtë gjë. Një gjë tjetër që ne e tham pak më përpara, por ndoshta ka filluar koha që ti rishikosh pak shpenzimet në mënyrë tjetër. Ndoshta do të heqësh dorë nga disa shpenzime që janë më të kushtueshme për jetën tënde në momentin kur ti je me borxhin. Për shembull, po e marrim si shembull, njerëzit do të na kuptojnë këtë gjë. Nëse ti shkon në punë me autobus, edhe ti je në një marrëdhënie borxhi, ndoshta ka ardhur koha që ta bësh në këmbë, ose ndoshta ka ardhur koha të investosh në një biçikletë ku ti të reduktosh ca kostot e të themi transportit. Minimaliste, por që të ndihmojnë shumë për të dalë nga borxhi. Ky është thjesht një shembull. Pra ideja është që ka ardhur momenti që do heqësh dorë nga disa gjëra që të shlyesh borxhin. Një tjetër që të ndihmon që dalësh nga borxhi është nëse rroga jote momentale, të ardhurat e tua nuk janë të mjaftueshme për jetesën, por edhe që ti dalësh përballë, si të thuash, një borxhi, ndoshta ka ardhur koha të bësh një punë të dytë. Ose të mund ta përfshish veten tënde në përpunëra të tilla që do të sjellin ty të ardhur shtesë. Për shembull, un kam një shoqen time që punon në një fabrik, rroga që ajo merr nuk është e mjaftueshme edhe për borxhin që ajo e mori për një arsye shumë të mirë, ishte një arsye shumë mirë rrethan që u desh ta merrte, por ja që është me borxh. Edhe ajo vendosi që çdo mbasdite ajo do punoj si babysitter ose si një kujdesës fëmijësh për të fituar ca lekë më shumë për t'i dalë borxhit. Pra ndoshta ka ardhur kjo kohë që ose të fillosh një punë tjetër ose të kesh marrëdhënie të tilla që të gjenerosh më shumë fonde për t'i bërë ballë borxhit. Shumë e vërtetë. Ndërkohë, për sa i përket vëzhgimit të bankës së Shqipërisë, 3 janë arsyet kryesore që ne kemi përmendur për sa i përket arsyes pse njerëzit dhe familjet shqiptare marrin borxhe. Një ndër to është për konsum, për blerje prone, edhe për zhvillim biznesi. Tani le të ndalemi pak tek konsumi. Borxhi për konsumin, për mbijetesë. Cila është këshilla juaj për një familje që detyrohet që të marrë borxh për këtë arsye? Këshilla ime ose këshilla e Kurorës financiare në fakt, ose siç e nisëm në bisedën çfarë thot Bibla për këtë gjë, unë do thosha që për konsum harroje. Me fjalë mos merr borxh për konsum. Sepse vetë fjala konsum do thotë që është një gjë që është tani për momentin, por nuk është më, pak më vonë. Nëse ti do marrësh para borxh për të blerë diçka që do të ikë, do të konsumohet, nuk do të jetë më, në një farë mënyrë ti e ke humbur këtë lloj mundësie. Është ndryshe kur ti merr borxh për një diçka tjetër që ekziston akoma, ti e shet, i fiton prap lekët edhe ja kthen borxhliut kur ai të thotë më du lekët se ashtu e kam hallin. Pra unë do thosha që në qoftë se është kushte ose marrëdhënie ose rrethana që kanë të bëjnë me konsumin, harroje. Me fjalë mos shko te dera e familjarit tënd, ti marrësh lek borxh për ushqim, për një gjë që konsumohet. Tani ti do thuash që çfarë të bëj unë, të rri pa ngrënë apo të lë fëmijët pa ngrënë, ka zgjidhje. Zgjidhjet janë një për shembull do ishte ndoshta ka ardhur koha të zvogëlosh shpenzimet. Nëse ti zbrisje poshtë pallatit edhe i blije mollët me 2000 lekë, ndoshta ka ardhur koha të shkosh te tregu, ku është me 1200 lekë, ose nuk e di se po flas me terma të kuptueshme. Pra ndoshta ka ardhur koha që ca gjëra do t'i zvogëlojmë. Do ecim pak më shumë, por do vemi atje ku janë çmimet më të lira. Un kam vjerin tim, babai nusës time, ai breth gjithë Pogradecit për të marrë 1 kilo domate që janë 100 lekë më pak. Tani për mua, ndoshta mund të duket e çuditshme për të bërë 100 lekë më pak, 1 kilo domate, edhe 100 lekë këtu, 100 lekë atje, ai blen bukën që kushton 600 lekë apo 700 lekë. Pra, në këtë pikë ka ardhur koha që të ulur sa shpenzimet. Një kjo. Edhe tjetra pasaj si shtam pak më përpara që ndoshta ka ardhur puna të gjesh një punë tjetër, apo të ikësh nga puna ku je, për të gjetur një punë tjetër më të mirë që ka më shumë të ardhur. Pra, për konsum harroje, edhe mundohu të zvogëlosh shpenzimet apo të gjesh mënyra tjera për të gjeneruar të ardhurat. Kurse për rastet e tjera që ju thatë, për blerjen e pronave ose për hapjen e biznesit. Për blerjen e pronave gjëra të tilla, kjo nuk quhet më borxh. Me fjalë në terma konsiderohet investim, sepse çdo gjë që ti derdh një shumë lekësh, edhe ti je i bindur që kjo shumë lekësh të kthehet përsëri ty, duke e shitur këtë pronë, atëherë nuk quhet më borxh, por quhet investim, sepse në përgjithësi vlerat ndryshojnë. Për shembull, vlerat e pronave
në përgjithësi ndryshojnë në rritje. Tani vetëm nëse ka një katastrofë ose krizë financiare ku vlerat ato pronat humbasin vlerën. Por në përgjithësi jeta ka treguar që ato janë rritur. Kështu nëse ti do blesh një shtëpi, në një farë mënyrë ti ke bërë një investim, sepse ke shpëtuar nga qiraja, por edhe nëse ti do ta shesësh atë shtëpi, vlera patjetër që ka për të qenë pak më e lartë se sa momenti që ti e bleve. Kështu që nëse ti vete tek babi jot, edhe i thu kam nevojë për kaq lek për të blerë këtë shtëpi, në një farë mënyrë është borxh sepse ti po merr lek, po është një lloj investimi, sepse ti do ja kthesh përsëri babit në formë kësti mujor, në formë babi jot thot, djali dashur, mua më duhen lekët, ti do shesësh shtëpinë, do ja çosh babit, ja ku i ke faleminderit, dështoj si projekt, po ja dështoj. E njëjta gjë është edhe me biznesin. Tani kjo është një fushë tjetër me biznesin, po edhe mund të flasim me det pafund, po për një biznesmen, nëse do ta quajmë marrje borxhi ose investim, patjetër që biznesmeni është i zgjuar në këtë pikë edhe ai do të shikojë fitimin e saj. Por nëse biznesi nuk po sjell fitimin, atëherë është një investim i vdekur ose është marrë një borxh kot për fjalë. Pra biznesmeni në këtë pikë do t'i bëj hesapet mirë që kjo gjë që po futem unë, a do më sjelli fitime. Nëse nuk më sjell fitime, edhe sikur jek prapë është një gjë e mirë, por nëse do dali me humbje, edhe këtu ai do të shikoj për sa kohë do dal me humbje, sepse ai mund të jetë vizionar, kur pas kaq vitesh humbje, mund të sjellë një bum shumë të madh në rrugëzim. Por për biznesin në këtë pikë, me fjalën këtë do sugjeroja që bëj një hetim të mirë i atij drejtimi që ti po merr, që të quhet një investim apo të quhet një lek i humbur. Edhe në përgjithësi për biznesin në këtë rast, unë nuk do ta sugjeroj asnjëherë një rrezik investimi më shumë se 20%. Sepse nëse do shkojë 20-25%, atëherë nuk quhet me investim, mund të futesh në te pjesa e borxheve. Ndërkohë që një mënyrë shumë e njohur nga familjet apo edhe nga shqiptarët kohët e fundit për të siguruar të ardhurat e nevojshme në një moment caktuar, siç tham një rast fatkeqësia apo qoftë edhe gëzimi që duhen ca të ardhura, është edhe kredia bankare. A futet kredia bankare te kjo pjesa e borxheve? Siç thash edhe kredia bankare në një farë se për çfarë do ta marrësh, por të themi të marrim një shembull. Ti po e merr kredin bankare për të blerë një shtëpi, të themi. Siç e tham pak më përpara që marrja një kredie në këtë pikë nuk quhet më borxh, megjithëse është borxh, por është investim, sepse ne e shpjeguam pak më parë që të mos i kthehemi kësaj gjë. Pra, të marrësh një kredi nuk është gabim, sepse të ndihmon ti për momentin. Por ti do t'i bësh sa hesapet përpara se ta marrësh kredin. Kjo është çelësi i kësaj gjë. Pra nuk është gabim, por vetëm duhet ti dish mirë gjërat. Në rolin e kredisë në këtë rast, patjetër që ti do marrësh një kredi, edhe po të duash ti me fjalë sa jep njëri, po do të marrësh një kredi, aq sa ti mund ta mbulosh këstin mujor, edhe janë vetë ata agjentët e bankës që s'tjapin dy më shumë. Sugjerojnë nëse ti nuk je bindës mjaftueshëm me çfarë rrogë ke dhe sa mundësi ke. Kështu që ata ti bëjnë vetë hesapet ty në këtë pikë. Por ideja e marrjes së kredisë në këtë pikë është që nëse ti do të hysh kësaj lloji udhëtimi për marrjes së kredisë, e para do të sigurohesh që je në një punë të mirë, ke rrogë të mjaftueshme. E dyta është që do të gjesh patjetër një shtëpi që kredia që ti po merr e mbulon. Tjetra është që asnjëherë, kjo është çelës në fakt, është edhe biblike, edhe çelës që asnjëherë mos e fut familjen tënde në rrezik. Do të thotë që nëse ti po i hyn marrjes së një kredie për të blerë një shtëpi që është në të mirën e familjes tënde, të shtyn ty që të gjitha lekët e tuaja shkojnë te banka, edhe ti s'ke ta çosh fëmijën në shkollë, s'ke ta ushqesh ose familjen, pra e fut familjen në ca rreziqe të tjera, pastaj ndoshta është mirë që ti shikosh këtë balanca, se nëse ti do vendosësh familjen që është më e rëndësishme në rrezik, ndoshta s'është investimi më i mirë. Por në kushte më të mira, nëse ti ke gjetë një shtëpi me çmim të mirë, mund ta përballosh me rrogën që ke, kredia është mirë, me kësat mujore është që ti me pak sforco mund t'ja dalësh edhe për kaq vite, ai është një investim i mirë. Ndërkohë, shpeshherë, për shkak edhe të borxheve, na shoqëron ajo ndjenja e fajit. Ndonjëherë na detyron edhe të ndrojmë rrugën kur shohim dikë që i kemi marrë borxh. Si mund të shpëtojmë nga kjo ndjenjë faji apo kjo ndjesë si turpi që shpeshherë vjen edhe si pasojë e marrjes së borxhit? Tani si Gallati përgjigje kësaj pyetje, ne e nisëm këtë lloj forme mos merr borxh. Sepse siç e tham, krijohet kjo lloj marrëdhënie, do ti krijohet kjo lloj marrëdhënie. Kjo lloj marrëdhënie krijohet edhe në familjarët e tu. E para është kjo. E dyta është që si ta lehtësojmë. Po, si ta kemi më të lehtë përballimin me këta njerëz.
si ta letësosh, unë e thash edhe pakun përpara që duhet të kesh një plan të mirë të kthimit të borxhit. Nëse nuk ndërton një plan të mirë të kthimit të borxhit, do ndrosh rrugën, siç e tham bash. Po nëse ti do bësh një plan të mirë të rrugës, aq të kthimit të borxhit, aq paksa ti ke mundësi edhe ja bën të ditur personit që ti e ke marrë borxh, ai do të ketë besim tek ti, edhe ti do të jesh i qetë. Por edhe ti do të jesh besnik, se çfarë ndodh është që ne e ndryshojmë rrugës planin. Do të jesh besnik e do të jesh i disiplinuar, që këto lek kanë për të shkuar atje dhe do shkojnë atje. Edhe ai nuk ka pse të bezdisë her pas here, sepse ti ke treguar një punë sistematike në kthimin e borxheve apo jo. Po. Madje unë do shtoja edhe një gjë më shumë, ne jemi shqiptarë dhe shqiptarët në përgjithësi, kthej kur dush, mbaj kur dush, kthej kur dush, por në zemër është më kthej sa më shpejt. Sa më shpejt. Kështu që edhe për t'i bërë ball një shqiptari të tillë që thot mi kthej kur dush, ti vetë do jesh ai që do t'i kthesh. Edhe kur ai thot kthej kur dush, ti vetë do të kesh një plan të mirë. Për të caktuar një qëllim tëndin se kur dëshiron. Një këshill tjetër që do jepja në këtë pikë, nëse ti ke më shumë se një njeri që i ke borxh, Kurora financiare këshillon që kthej sa më shpejt borxhin më të vogël. Për shembull, unë i kam Besit 100.000 lekë të vjetra, të them. Edhe i kam Gentit 50.000 lekë të vjetra, edhe unë përkushtohem që të shlyej një Gentin sepse e ka shumën më të vogël. Edhe ka mundësi që të ruaj. Edhe për aq kohë sa unë e shlyej Gentin, do kohë më pak, po atë shumë që unë e kisha përkushtuar në shlyerjen e Gentit ja bashkangjis tashmë Besit. Por puna është që kur unë shlyej njërin, është një çlirim, edhe është inkurajim, edhe të jep akoma më shumë forcë për të, edhe e mësuar me stilin e jetës. Genti, për të gjithë ata që janë duke na ndjekur tani nga ekrani TV7, ndoshta duan më shumë informacion në lidhje me materiale të tilla apo tema të tilla. Si mund të kontaktojnë me Kurora financiare dhe çfarë këshillash apo tematikash mund t'i këshilloni ju ata? Kurora financiare është për disa vitesh tashmë prezente në Shqipëri. Ne kemi edhe një website, është kurorafinanciare.org. Njerëzit mund të futen aty edhe të shohin më shumë se çfarë bën Kurora financiare. Por thelbi i Kurorës financiare është për të treguar njerëzve se çfarë thot Bibla në fakt. Ose çfarë thon parimet biblike në lidhje me paran, edhe në lidhje me pronat, edhe se si ti jesh një administrator i mirë i parasë dhe i pronave që tashmë Zoti t'i ka besuar ty. Edhe si tema kryesore që ne trajtojmë brenda Kurorës financiare është pse të flasim për paran, çfarë thot Bibla për paran, për xhepin tënd, me fjalë si mund ta kujdesesh ata, si lidhet Bibla me xhepin, jo thjesht të mbaj Biblën brenda, por duke parë në aspektin e shpenzimit financiar. Ne flasim në përgjithësi për paran se çfarë fuqie ka ajo. Ne flasim për përgjegjësinë tënde në administrimin e parave, flasim për përgjegjësinë e Zotit në administrimin e parave të tua. Ne flasim për punën që është një nga gjenerusit kryesor të financave të parave që ju në shtëpi. Një nga temat që ne trajtojmë është se si të bësh një buxhet për shpenzimet e tua, dhe në fakt është një buxhet familjar, nuk është një buxhet organizativ apo biznesi. Nuk kemi futur deri atje, por më shumë për një buxhet familjar, si të bësh një buxhet familjar. Borxhin që ne trajtuam tashmë është një nga temat që neve trajtojmë, duke parë që është një nga ndikuesit kryesor të paras, të xhepit, të marrëdhënies. Një tjetër është ne flasim për dhënien. Si thash që janë koncepte biblike që kanë të bëjnë më shumë me dhënien, se çfarë na mëson Zoti ne si do t'i japim, kujt do t'i japim, sa do t'i japim në kish, gjithë ky kompleksiteti i dhënies, se çfarë thot Bibla për këtë gjë, gjithashtu edhe për kursimin. Bibla flet edhe për kursimin, çfarë thot ajo për kursimin. Integriteti është një nga pikat e tjera që ne trajtojmë, duke parë që njerëzit mund ta jetojnë jetën me integritet, edhe kur drejt paras, edhe kur në Shqipëri të kërkohet të derdhësh para në mënyrën jo të durë për të marrë një përfitim që nuk është i duri. Pra edhe për këtë flasim me integritet, si të kesh një integritet. Pastaj kemi edhe materiale të tjera, unë kam sjell disa, nëse patjetër. Është një libër që këto koncepte që unë tregova i përmbledh përsëri, quhet Paraja jote ka rëndësi. Është libër shumë i mirë i këtyre koncepteve. Të mund t'i gjeni në treg. Është një libër tjetër që është më shumë për një studim bible, për një grup të vogël. Janë pak a shumë të njëjta terma, por kjo është në një kontekst grupi, kurse ai mund të
jetë në leximin. Edhe këto mund t'i gjejnë duke ju kontaktuar ju besoj, patjetër, apo edhe nëpër libraritë e qytetit. Libraritë e qytetit janë 2 libraritë kryesore që mund t'i gjeni. Një është tek Qendra Stefan, ngjitur me Qendrën Stefan, është një librari aty, libraria e Qendrës Stefan. Edhe tek Buku, që është i vllazërisë ungjillore, edhe aty ka një librari. Në këto të dyja mund t'i gjeni. Nuk kemi hapur akoma tek të tjerët. Por Kurora Financiare ka bërë edhe një produksion videosh, janë 6 video që kanë të bëjnë me pjesë të ndryshme biblike, por që lidhen me paranë edhe me administrimin e parave. Edhe kjo gjendet në treg, është bukur për ta pasur. Një DVD me titullin Perëndia siguron. Perëndia siguron. Gjithashtu është edhe ky libër që ne folëm pak sot, është Rruga drejt lirisë financiare. Ky si libër është përgatitur më shumë për seminare, për grupe dhe për seminare. Po edhe ky është në treg që çdo që ka interes mund ta sigurojë fare. Mund ta sigurojë. Genti, të falenderoj që ishe me ne në studion e të vështatë dhe ishte kënaqësi që të flisnim për këtë temë delikate, siç ishte edhe borxhi në një farë mënyrë. Shpresoj që secili që po na ndjek të mund të ketë marrë disa mënyra le të themi kështu praktike për të qenë një kursimtar i vazhdueshëm, një dhurues bujar, edhe një konsumator i mençur. Qëndroni me programin ton Familja 7, do të vazhdojmë sërish me të tjera tema.